E kalume, ndërsa tash e kemi kohën kur na vim me projekte sikur që i përmendi të gjitha autostratat, edhe ato që nuk janë bërë, edhe autostratën e Gjilanit. Tash, A u boni një? Po. Po 6 vjet. Po jo nis, do të thonë tash. A jo nis. Po. A më fal kur. I përmendi edhe. Çfarë të jemi të saktë. Po, i përmendi edhe të gjitha rrugët që çojnë me tren prej Shkupit në Leposaviq, është u punu, Hekurudha. Kush? Është u punu. Jo, është u punu. 2018, po do është u punu. Është, jo, seriozisht është u punu. Kush është u punu? Hekurudha prej Shkupit për në Leshak. Leshak. Është u punu të u sanu, janë të u sanu problemet, është u punu. I përmendi edhe 5 diga tjera të cilat janë shumë të rëndësishme. Dhezum kejën që zoti Sadiku na qënë. Dhezum kejën sonte, poshtë kamion. Ose traktor, të punu në hekurudhën e Kosovës sonte, unë e vi që do jo hapi do ju. A lidhëm? Jo, Krenar, veç pak ta po, përfundoj. Po, natës bre se s'ka, jo. s'ka elektrifikim aty. I përmendi edhe problemet me energji. Me inteligjencë artificiale vit do të krenoj të mushi. S'ka problem. Zotëri Matoshi, Krenar, të lutem. Se tani ne Krenarin edhe e përmendi edhe projektet e energjisë të cilat tha deri më tani nuk kemi pas mundësi se si kemi tani, tani e tutje tha jemi të gatshëm edhe për projektet amerikane. Më fal, a bën një ndërhyrje zoti Sadiku? Po. Kështu që unë jam i prirur edhe një diçka tjetër. Pse unë s'jam të mujt me kuptu? A ke lexuar programin e VV-s? Po, e kom lexuar tash. 1 milion i ka nda për.